Before Students ka finalizuar këtë të premte konkursin për idetë e biznesit në mbështetje të studentëve shqiptar. Pas tre fazave trajnimi dhe këshillimi nga ekspertë të fushës, studentët prezantuan përpara jurisë plane biznesi premtuese që demonstrojnë ambicien dhe potencialin e të rinjve shqiptar. Menaxheri këtij projekti, Oltjon Valisi, në fjalën e tij, është shprehur se qëllimi i tyre është të ofrojnë mbështetje të vazhdueshme të të rinjtë. Qëllimi kryesor i konkursit është që këto projekte të mund të realizohen nga ju. Before Students dhe Balfin Group do jetë mbështetje dhe ato ide biznesit përmirësuar edhe më tej, ne do duam prapë t'i shohim. Projektet fituese janë Eden Camping nga Erasmina Varfi, e cila synon të ofrojë një camping me 14 çadra pranë portit në Himar, dhe Obento nga Keli Doda dhe Hilda Haxhiu, të cilat do të ofrojnë produkte të riciklueshme, praktike dhe të personalizuara, të tilla si sete ngrënie dhe çanta nëpërmjet shitjeve online. Të rejat do të monitorohen hap pas hapi në zhvillimin e këtyre sipërmarrjeve dhe do t'i nënshtrohen edhe trajnimeve të ndryshme. Drejtoria ekzekutive Edlira Muka falenderoi të rinjt për kohën e kushtuar këtij projekti, duke cilësuar si një mundësi për të fituar pavarësi ekonomike. Bëhet shumë qefi që keni gjetur kurajon, kohën dhe dëshirën për të prezantuar tek ne idetë që ju keni dhe mundësinë që ju të krijoni një lloj pavarësie dhe autonomie në jetën tuaj duke realizuar diçka konkrete. Fitueset e konkursit e shohin këtë si një mundësi të artë për të rinjtë dhe falenderojnë grupin Balfin për mbështetjen. Shëra e parë që marrë pjesë në një konkurs të tillë, kisha shumë emocione, por që besoj se është diçka shumë e vlefshme për rinin, edhe duam që t'japim edhe këtë mesazhin supportues për supermarketin e rinj. Falenderoj shumë grupin Balfin që më tha mundësin të krijoj identime të biznesit, jam shumë e lumtur për këtë. Ky është edicion i parë i konkursit të ideve të biznesit për studentët në Shqipëri. Vitin e ardhshëm, ky konkurs do të organizohet edhe në Kosovë, duke përmbushur objektivat e shtrirjes rajonale dhe duke synuar rritjen e mundësive, adresimin e sfidave të karrierës dhe përmirësimin e kushteve sociale e ekonomike të studentëve në rajon.